ish ministrja socialiste e tjetër Suplak Ramës, i pa aftë. Ajo është një prej grave më të respektuara në historinë e Partisë Socialiste dhe tashmë është kthyer në një prej kritikeve më të ashpra ndaj Ramës. Ish ministrja i jashtme, Arta Dade, arsyen e mosgjitjes së krizës politike në Shqipëri, e shikon te kryeministri Edi Rama. Dade është shprehur ndër të tjera se Rama ka treguar se është i paaft për të zgjidhur kriza dhe për të shbllokuar situata. Sa i përket agjendës tonë europiane, ish krye diplomatia deklaroi se vendi ka bërë hapa prapa. Vazhdojmë të jemi në qerfullin e krizës, do të na kushtoj pa tjetër. Përveç rezultateve të munguara në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, pa tjetër që neve nuk dalim në një dritë të mirë si një vend që kemi marrë statusin e vendit kandidat. Në paftësin ton për të zgjidhur krizat, në paftësin ton për të relaksuar komunikimin pozit-opozit dhe për të zhbllokuar konfliktualitetin politik. Kjo ka qenë një nga arsyet që dhe procesi avancimit në agjendën tonë europiane ka pasur hapa prapa. Kjo është një arsye shumë e fortë, sepse praktikisht kriza duhet të ishte zgjidhur, majoranca duhet të jetë më e interesuar që të zhbllokojë krizën. Për fat të keq, kjo nuk është bërë dhe kryeministri ka dalë në dritën e paftësisë për të zhbllokuar situatat, sepse në krizë mund të jenë dhe vendet e tjera. Në Itali u ka përcyer një krizë, edhe Kosova zgjidhi një krizë, duke dhënë dorëheqjen Haradinaj. E përshëndes që tha unë ja dorëzova mandatin popullit. Besoj që vendet tona kanë shumë për të bërë dhe sfida do të jenë të përbashkëta, tha ajo.